Nuk isha e qartë në refuzimin e sistemit të tanishëm, por ajo që vura re dhe po kthehem tu pak te tema ditarave të librit, ajo që vura re ishte që isha shumë e qartë në mungesën e besimit ndaj sistemit në cilin jetoja. Dhe këto kur në libër përshkruhet kapitulli 97, si është pothuajse i fundit, para fundit i librit dhe libri mbaron në 97, unë e pata shumë të vështirë ta tregoj. Nuk dija se si ta tregoja në 2021-in. Atë që shpaku në Shqipëri, nuk e tregoja dot, sepse lexoja ditaret, në gjatë gjithë pjesës së dytë të librit, më kishin shërbyer ditaret si udhërrëfyes. Dhe kisha arritur që ti përshkruaj situata, të rindërtoj personazhe, të rindërtoj dialogjet, pastaj natyrisht ajo është nuk është dokumentar, pra disa gjëra dhe njeriu kur punon me një vepër artistike ka edhe lirinë e krijimit. Por, do më thonë, kisha arritur pak a shumë këtë raportin editarit me rëfimin. Dhe kur arritur në 97 dhe lexova editarit, editari ishte një ditë, nuk ka zgjë, shkolla do hapet këtë javë, flitet që çdo gjë do shkojë shumë mirë, kanë ardhur ekspertët, kanë thonë mos mërzisni, do më thonë optimizëm. Dhe ditën tjetër ishte unë do vdes sot. Po, këte, po e them tekstualisht, do më thonë. Dhe unë thosha, në qofse unë Lea tani në 2021 përpiqet që ta tregoj këtë, do të jetë pabesueshme, sepse si ka mundësi që një 18 vjeçar një ditë thotë që oh, më ka marr malli për këtë filanin në klasë, kisha fiksim, me zor presë ta takoj, do shkoj në shkollë. Dhe ditën tjetër thotë unë do vdes. Dhe duke ditur, duke mos ditur se si ta përshkruaj, vendosa që ato ditarët e 97, siç e kisha në ditar, ti vënë në libër. Dhe libri ka një lloj ndryshim marshi në ato kapitullin e fundit, sepse janë faqet janë faqet e ditarit që janë autentike të asaj. Pa luajtur një presi dhe për të përgjigjur pyetjes tënde për krizën e, do të thënë, kisha idenë që sistemi nuk funksionon etj. Jo, sepse ne atëherë në Shqipëri nuk kishim kategori interpretimi që ne mund ta shohim ndryshe sistemin në të cilin kemi përfunduar. Ky ishte sistemi që ne kishim ndërruar për 50 vjet. Ky sistem tani ka ardhur, ka sjell këto konsekuenca, këto pasoja, ne duhet t'i përballojmë, duhet të sakrifikojmë, duhet të tregohemi të durimshëm dhe në një ditë ose një ditë tjetër do të funksionojnë gjërat.